morning to everybody. Mirëmëngjes të gjithë dhe të pranishëm në sallë. Sekretarët lutem, thirr çështjen. Mirëmëngjes, nderuar. Është çështja IT0484 Bistë, prokuroria përkundrejt Ramush Radine, Idris Balaj dhe Laj Ibrahimaj. Faleminderit shumë. Palët ju lutem për ditën duke filluar nga prokuroria. Mirëmëngjes, Paul Rogers, për prokurorin bashkë me zoti Ditni Menën Kravitz. Goja dhe për jesi që është sot për neve është Barbara, është Lynn Pederson. Për nemër të zotit Aradinaj, Dixon, Rayleigh dhe Andrew Strong. Falenderit shumë për zotin Bale. Mirëmëngjes të nderuar gjykatës, mirëmëngjes. Kemi personin që është nga Bosnia Hercegovina, Ramon Barquero, i cili do të iki largohet, sepse do të kapi një avion. Duhem të falenderojmë për pranin e ti të shkurtër në këtë çështje me ne. A i në kanë dimuar shumë. Gentian Zyberi, Holly Bukun, dhe unë vetë, falenderit shumë. Më mëgjes në dërruar gjukatës, Richard Havi, ndihmuar nga Paul Trupp dhe bashkë avokati Luke Bonish dhe zonjësha Silvi Richard Kinebo dhe ajo është sot për të fundit me ne, ka që në ka ndihmuar shumë, që se kohë duham të falenderojmë. Zoti Guy Smith, mund të vazhdoni. One of the një nga temat të cilat e ka paraqitur prokuroria në këtë çështje është se Idris Balaj ka qenë gjithmonë me Ramush Haradinaj dhe gjithmonë ka qenë në mbledhje me të. Në lidhje të paktën me mbledhjen në Jablanica në 23 qershor, një korik dhe në mes të korikut 98, probat për të cilat është mbështetur ajo, nuk mbështeti pohimin e saj. Në mbledhjen e 23 qershorit, ajo mbështetet në P919, P192, që janë proces verbalet e mbledhjet, ku Bala nuk listohet se ka marrë pjesë në mbledhjen e një korikut, e cila gjendet në P204, gjithashtu nuk thuhet se ka, nuk është shënuar se ka qenë i pranishëm, në mbledhjen e në mesit të korikut, që lidhet me zotin Zurapi, që është prova materiale P159, T328, nuk përmendet Bala. T311, lista e personave të pranishëm në mbledhje, nuk paraqet zotën Balaj si një nga pjesëtarët e pranishëm. T3218, që është dëshmia e zotit Zyrapi me numër P159, ka një deklarat pas mbledhjes në Jablanicë, ku thuhet ai shkoi në një mbledhje në Irznik dhe aty takoi Balaj në atë mbledhje. Pra, dhe le qartë nga gjithë këto që thash, se ai nuk ka qenë i pranishëm as në mbledhjen e parë, as në mbledhjen e fundit, por nuk përmendet fare pra se ka qenë aty. Kjo dhomë ka dhënë një vendim në lidhje me dëshminë e zotit Kabashi, e cila duhet të provohet në mënyrë të pavarur, me që për para se t'i jepet një peshk saj, si dëshmi. Dhe kjo është, kjo vendim ka, është dhënë në 28 shtatorë vitin që shkoj. Thjesht duhet t'ja u vënë dukje, se ka pasur një datë për këtë në paragrafët 17, 18, 23 dhe 29. 87, 90, 117,
118, 159, 172 dhe 273. Nuk provohet as ky pohim. Pavarësisht nëse ka apo jo. Mbetet çështja e diskutueshme që u ngrit në atë kohë, që dhoma gjyqësore duhet ta marrë parasysh, që ai nuk ishte bërë kundër pyetjes atij. Pra, dëshmia që ai dha në një procedurë tjetër, në një gjyq tjetër, në lidhje me çështjet e caktuara, nuk ishte informacion që lidhe me këtë çështje në atë kohë. Dhe mos marrja në pyetje një dëshmitar i cili pretendohet se është dëshmitar kritik, siç pretendua në rastin e Kabashit, ka qenë një nga arsyet pse ne jemi sot këtu në këtë rigjykim. Gjë që duhet ta bëjë të trup gjykues të mendoj gjatë përpara se sa të mbështetet në ndonjërin prej pohimeve të tij apo në ndonjë prej pohimeve të prokurorisë tek e cila ajo mbështetet në lidhje me dëshminë e tij. Janë për shumë diskutime nga prokuroria në promemorin e saj. Ato që ndo të quajnë në një kuptim të përgjithshëm si viktimat e UÇK-s. Dhe një nga gjërat që ka ndodhur në këtë pjesë është se prokuroria ka identifikuar një individ me një preardhje të caktuar etnike apo një bindje të caktuar politike, dhe pastaj për shkak të asaj që ata kanë qenë, ajo bën kalim dhe pretendon se ata janë keq trajtuar nga UÇK-ja. Unë them që nuk ka ndodhur kështu. Dhe vendet ku janë mbështetur, është mbështetur prokuroria, nuk mbështet qëndrimin që ajo mban. Për shembull në paragrafin 49 ata citojnë dëshmitari 66 në provën P107, dëshmia 8413 dhe 8416. Kjo është për të provuar atë pretendimin e tyre se Roma në përgjithësi dhe shqiptarët e Kosovës nuk janë futur në UÇK dhe se kanë pasur marrëdhënie të mira me serbët. Prandaj për këtë arsye janë sulmuar nga UÇK-ja. Dëshmia 66, dëshmitar 66 në këtë drejtim përshkruan sfondin dhe historikun dhe përshkruan se si njerëzit që pretendoishin se ishin viktima paraqiten në pikën 1, siç pretendon pika 1 se ata kanë qenë viktima. Pra, UÇK-ja ka sulmuar Romën sepse nuk janë futur në të. Apo se ai, ata apo familjet e tyre kanë pasur marrëdhënie të mira me serbët. Në të njëjtin paragraf thuhet që ata shqiptarë të Kosovës që nuk donin të luftonin kundër serbëve janë viktimizuar nga UÇK-ja. Dhe citohet dëshmia Avramovicit P449-6602. Pra, ky nuk e ka. Dëshmia e këtij Avramovicit është se në mars, prill dhe maj 98 ai ka dëgjuar nga koleg apo ka parë raporte për njerëz që janë zhdukur dhe këtu përfshiheshin serb dhe jo serb dhe shqiptarë të Kosovës që ishin besnik të shtetit dhe që nuk donin të luftonin kundër shtetit. Dëshmia e tij në shkallën e parë ishte mbështetur në thashë theme, por ajo që ka rëndësi është se ajo nuk përmend fare UÇK-n. Në këtë rast ka rëndësi të dihet edhe i ngrë këto çështje me një farë dridhje fjalët që ka thënë ai,
res judicata, sepse ato kanë qenë konstatime faktuale në gjyqin e parë dhe shumë nga viktimat nuk ka se që i atribojnë UÇK-s, nuk ka se si ti atribojnë asaj të lidhen me të në bazë të konstatimeve që nxirren. Gjithashtu, pohohet se mbështetësit e LDK-s kanë qenë viktime dhe kjo është një shtyllë, se të thua, qëndrore e dëshmisë e të dëshmitarit X dhe të motiveve të ti për udhëtimet duke e këti në Prishtinë, sepse a i qënë, pas, e ka qënë një ushtë një antari LDK, si kurse dhe perceptimi ti se ka pasur një mospëlqim të math nga ne UÇK-s për LDK-n. Është interesante të thuhet se një nga dokumentet ku është mbështetur prokuroria është ajo e zotis Tjeviç P1-2-1 që përdoret për të thënë se UÇK-ja ka sulmuar bashkëpunëtor. Por ajo që e lë jashtë prokuroria është se në të njëjtën deklarat thuhet se në 97 LDK-ja publikisht deklaroi se ajo qëndronte pas UÇK-s dhe se e mbështeste atë. Dhe këtë e gjeni në paragrafin 20 vis, në klapa i e vogël. Ka një sër. Jo, një sër ju kërkoj të falur, po janë vetëm dy raportet të zbulimit serb, të cilat përdoren për të thënë se shqiptarët katolik të Kosovës që nuk mbështesin futje në UÇK dhe që kishin marrëdhënie të mira me serbët, po ashtu janë synuar. Ne kemi diskutuar tashmë në argumentet e mëparshme çështjen e raporteve të zbulimit serb. Këto raporte që janë me numër P34 dhe 33, në to nuk thuhet, në asnjërin prej tyre nuk thuhet gjë në lidhje me faktin që UÇK-ja pas ka sulmuar katolikët. Më falni për një moment. Duke pas parasysh kohën, kam tendencë që ta përmbledh edhe më shumë atë argumentin dhe të shikoj krahasuar me atë që kisha më parë ndërmend të thoja. I return now to tani do t'i kthehem frazës së zgjuar që është përdorur për të përcaktuar se përse Zotin Balaj duhet a gjeni fajtor. Dhe do të mbështes këtë. Dhe për, duat të them se ky është një argument i pa mbështetur. Zoti Rogers të hënën a thaj që a i shprete vëlletin e ti dëshirën e ti të madhe për dhunë. Të hënën a i tha këtë. A i aludoj se kjo ishte baza për të përcaktuar, për të ngritur atë namin e ti të keq dhe problemi që ka krijuar. Dhe këtë e mbështeti tek fakti që dëshmitari 17 është ankuar, i është ankuar Ramush Haradinaj, se ky Balepra duhet të hiqe i të përjashtohe dhe për sjellje të keqe dhe të merreshin masa disiplinore. Dhe këtë e gjeni në paragrafin 33. Për këtë duhet parë se cili ka qenë problemi për para se sa të thuet kjo gjë që është thënë. 17
është ndaluar, u ndalua nga balej. Edhe ati sigurisht nuk i pëlqeu kjo gjë. Dhe i thot balej, kur i kërkoj që të jep të letër njoftimin, apo të prezentoj, kur i tha të tregonte dokumentat e duhura për para se të lejonte të kalonte, citoj tani, ju komandantët e vetë deklaruar nuk keni kujtesë të mirë, unë kam qenë i armatosur plotësisht dhe me uniform. Këto janë lejet që ju kërkoni. Dhe konkretisht, përsa i takon dëshmisë në lidhje me friksimet e pretenduar apo shqetësimi që i kishte, ai thot në faqet 752 dhe 753 të transkriptit. Fillimisht mendova se ishte shaka, po kur ai kam ngulli që unë reagova, kur e pyeta e diti kush jam unë, ai më tha jo, nuk të njoh. Pastaj unë i tregova atij një armë automatike dhe disa granatadore dhe pastaj thash se isha komandant brigade dhe askush nuk më kishte të drejtë të më ndalonte mua që të shkoja në spitalin ushtarak për të vizituar një shok. Dhe se kjo është arsyeja pse i thash Ramushit që ose ta përjashtonte ose të merrte masa disiplinore. Sepse incidentet të tila mund të shkaktonin pasoja të rënda. Po ta përmbledhim këtë që thash, kjo nuk është friksim, është një mënyrë e sjellë profesionale, ushtarake, e cilë ky nuk e pranonte që një djalë i ri t'i vinte në diskutim me autoritetin e ti, dhe kaq, nuk është fare bazë faktike për këtë pretendimin e ngritur nga prokuroria. Sejdris Balej ishte i njohur për një njeri, si njeri brutal, dhe se i pëlqente dhuna. Në fakt, dëshmitari 17, kur ushty të jepte fakt për të mbështetur pretendimet të tila, nuk ishte shtë thoshte. Është thënë në më shumë se një herë, se të mbështetesh në fashëtheme, është një lojë si kur të kapësh ujnë më rjetë, dhe fashëtheme, fjalët, nuk janë ato mbi të cilët mund të mbështetet një argument. Po të shikosh për memorin dosjen e prokurorisë dhe po të dëgjosh, të kujtosh ato që thanë ato të hënën, nuk është e drejtë të përpiqesh që fajsin e balës ta mbështetesh në gjoja namin e keq, vetë ato mbështeten në thashë theme. Pra, nami e keq nuk zëvëndëson provat dëshmit për të provuar për te dyshimit e arsyshëm sa ishte i fajshëm. Duhet ndjekur të paktën, duke mbështetur në këtë gjë, ato ndjekin të paktën tre prokuroria, gjithmonë tre rrugë të paduhura, të papërshtatshme. Ato shkelin rregullin themelor të drejtësisht në shkelje të nenit 21, i cili ndalon përdorimin e një lloj dëshmie të tillë. Për këtë arsye, përpjekja për të përcaktuar fajësinë e zotit Balej, duke u mbështetur në këtë lloj dëshmie, është e pa besueshme. Dhe së treti, ata e lën atë, e paraqisin atë si një person që, domethënë, vë në diskutim pikërisht këto lloj pohimesh. Është thënë gjatë gjithë viteve në lidhje me fashë themet se armiqt e paraqisin një raport ndryshe nga ç'është ai në fakt. Ata shpikin, e zbukurojnë, zgjerojnë atë bazën e një prove të tillë. Pra, thashë themet hapin kutin e Pandorës, hapin një dritare pa përgjithshmërie,
dhe që s'ka të bëj fare me provat. Sigurisht ju e kuptoni, sikur se duhet ta kuptoni, sepse aty ku jeni të ulur, i dini këto gjëra. Ne jemi këtu në një gjykat ligji, jo në një kafene, jo në një bar. Jemi në një jo nuk porim në një tavolin ku mund të thuhet ç'të duash. Fjalë thash e theme nuk kanë asnjë lloj roli në një gjykat ligji. Dhe nami, fama, ashtu siç përshkruhet nga prokuroria, si bazë për të nxjerr konkluzione të çfarë do lloj qofshin, duhet të mos merret parasysh në tërësinë e saj. Dua që për një moment të kaloj me tej. Te dëshmitari 81, a i është hequr reaguar dhe nuk po them më tepër, 75, prap dhe këthem parimit u dhe heqës në dyshimin për te, në fajsim për te dyshimit arsyshme, do të mbështetin ju në fjalët e ti, a i është gënjeshtar, a i gënjehu në lidhje me vllajin, e përdori vrasjen, vdekjen e vllajt të ti, për të marrë azil politik, duke u trajtuar, çështjet më të rëndësishme, a i s'ka brerë ndërgjegje, a i nuk ka shqetësime, a i është gatshëm që edhe kufomën e vllajt ta përdori për të realizuar qëllimin e ti, dhe juve ju kërkohet që ta besoni atë, të mbështetini në dëshmin e ti, kur të vendosni aspektet të ndryshme në kësaj çështje. Unë ju sugjeroj se kjo është një propozim i rrezikshëm. A i pretendoj se kishte parë Idris Balen i Ablanis, prokuroria nuk bëri përpjekje për të verifikuar identifikimin e ti të Balës, nëna e ti nuk e vërtetoj atë që thaj, dhe ajo ka qenë me të. Ata nuk kanë miratuar, nuk e provuan këtë identifikim si të besueshëm për te dyshimit arsyshëm, dhe kjo është bara e tyre, dhe ata nuk e kanë realizuar një gjithë tjilë. Sigurisht, a i nuk e ka ju siku pra sjelin e ti. Dëshmitari 80 e thash dhe më përpara, ose gënjen, ose ka probleme mendore në përpjeket e tia për t'i bërbisht dëshmisë dhe gjykimit. Nuk është, dëshmia e tij nuk është e besueshme, nuk është e sakt, ato që thot ai nuk mund të konsiderohen objektivisht si të vërteta. Pse e them këtë? Sepse për të provuar, me qëllim për të pranuar dëshmitarin 80 si dëshmitari besueshëm, duhet pa tjetër të hidhni poshtë dëshmin nga dëshmia, dëshmin të paktën të dëshmitarit 3, 6, 31, 28, 66, Uber Haskaj dhe Rustem Tetaj. Kë minimum e që duhet bëni shkjo. Dëshmia e ti është si një karton me vall. Kur fillon ta pish, nuk e nevoj ta çosh deri në fund, se e di që me një çik të provuar e shikon se është i helmuar. Po sa që e ke provuar, nuk e nevoj të vazhdosh më tej, sepse e shikon që është qumshi prishur. Sikur se thash, për ta besuar dëshmitarin 80, duhet të hidhni poshtë ato të tjerët që përmenda. Ti kthehem pikës parë, duhet të hidhni poshtë dëshminë e dëshmitarëve të besueshëm që tregoi një histori koherente, por që në fakt ai nuk e tregoi. Ai nuk përmendi asnjë individ të vetëm me përjashtim të vetes vetë që i kishte parë këtë. Është e pamundur të provosh historinë e tij. Dhe po të shohim çështjen e dëshmisë së dëshmitarëve,
Pyetje, ju sugjeroj t'i bëni vetes pyetje. Nëse ato që tha dëshmitari ishin konsistente me njëra tjetrën, apo me faktet e njohura të çështjes, me ato që kanë thënë dëshmitarët të tjerë. Sepse kanë dëshmuar dëshmitarët të tjerë në mënyrë të pavarur dhe duhet të shikoni se sa të mundshme janë ato që kanë thënë ata. Në paragrafin 102 të dosjes prokurorisë, ata thonë që dëshmia e dhënë nga dëshmitari 3 dhe 80 tregon se 3 persona u arrestuan, u keq trajtuan në dhe sepse përmend fshatin. Kjo nuk është sakt. Dëshmitari 3 nuk ka dëshmuar asnjëherë për një gjë të tillë. 80 është i vetmi uan i cili pretendon se i ka parë kush arrestimin dhe rahjen apo rëmbimin. Fshati në atë kohë ishte në gjendje gatishmërie për shkak të situatës që ekzistonte atëherë, njerëzit ishin për rrugë, bënin roje, nuk ka asnjë lloj prove se këta tre persona janë sulmuar sepse ishin rom apo serb. Siç u thash më herët, paragrafi 49 citon dëshmitarin 66 për një propozim të tillë, për një parashtim të tillë. Pra ai nuk e ka thënë kur kështu. Janë bërë shumë diskutime këtu në lidhje me një nga elementët që duhet pasur parasysh, duhet vendosur në çdo çështje penale. Kur ndodhi diçka? Dhe këtu është pyetja, kur është kjo prerja që pretendohet e veshit? Kur ka ndodhur kjo? Personi i fundit i cili i ka njohur këta të tre, dëshmoi se ata u larguan nga fshati në 19 maj në orën 9:30 të mëngjesit. Dhe ky ka qenë dëshmitari 66. Ne e kemi trajtuar dëshmin e tij dhe gjithë pikën 1 në parashtrimet tona, në paragrafin 158-259. Ne kemi dëgjuar dëshmi se Idris Balaj ka qenë në Kllogjan që nga 14 maj 98 dhe se pas pak ka ndodhur ofensiva serbe ku janë angazhuar edhe shqiponjatezet, dhe pas të dëgjuam dëshmi se ka qenë në mars në Kllogjan. Aq sa ky dëshmitari 80 mund të merret si e besueshme, nga data 19-21 maj ka pasur luftime me serbët në fshatin e tij. Pas kësaj ai, nuk e di nëse duhet futemi në seancë private për të dhënë emrin e qytetit, ai ka qenë, nuk besoj se ka problem me ta, që dëshmitari 6 dhe të gjithë palët pajtohen me këtë, që dëshmitari 6 ka qenë i Jablanit në datën 13 qershor, ai nuk ka thënë kur gjë për ndonjë prerje veshi, dhe nëse ka ndodhur pas 13 qershorit, ta ka hasojmë atë që thotë zoti Rogers, a i vënd është ka që vogël, sa që kush do që ishte aty e din të se që farë ndodhë të aty. Sidomos të shmitari 6, në siguri duhet ta kishte parë, apo do të kishte gjuar për këta, gjatë kohës që ishte aty. Dhe ne e dim që a i ishte atje që, në periudën nga 13 qershor dhe në 25 korik. Something here, and this comes up in another. Pra, që t'jemi të qartë për diçka këtu, dhe kjo del edhe në një fush tjetër, po në provën P-44, që është dëshmia e Pekar Haverinen, dëshmitari 6 e ka identifikuar dëshmitarin 80 në faqet. Gjykatësi, P-44 është dëshmia e kujt? Pekka Haverinen.
është dëshmia e Pekka Haverinen, është një dëshmi 92 ter, deklarat 92 ter. Dhe ai flet aty për disa identifikime. Questions and he gives. Ju në bërë këto pyetje dhe ai ka dhënë këto përgjigje. Në lidhje me dëshmitarin 6 dhe kur e ka takuar atë. Përsa i përket një ori së ti për të sa i njihte dëshmitarin 80. Në faqen 6.3.4.2. Dhe pyetja është kjo. Ju e pyetë dëshmitarin 6, i dhatë emrin e dëshmitarit, dhe ky dëshmitar kishte një numër tjetër atëherë, përpara se t'i tregonit fotografinë apo jo. Përgjigje po, është e mundur pyetje. Tani ky është një emër që nuk ja u kishte dhënë ai apo jo. Ndoshta kjo pyetje më duket erdhi nga gjykatësi ori. Përgjigje jo, nuk ma dha ai atë emër dhe ai nuk e njohi fotografinë. Dhe përgjigja ishte, po, a i nuk e njihte fotografi, nuk më dhe emrin. Your Honor, sir, back in open session. Thank you. Thank you so much. Sekretari, jemi në seancë të hapur për sëri. Gjykatësi po, vazhdoni zoti Guy Smith. Guy Smith, mjafton të themi që dëshmitari 80 ka pretenduar se a i ishte në Jablanicë, dhe kjo prej e veshit që thot ai se ka ndodhur. Duket se i thash gjitha herët që ai thot se ka ndodhur kjo gjë. Sigurisht ka edhe një shpjegim tjetër që është miratuar më parë për bazën e njohurive që kemi, që këta njerës janë zhdukur gjatë ofensivës serbe. Dhe ka edhe një shpjegim tjetër të arsyshëm që del mbasi rishikohet, shqyrtohet dhe në mënyrë më të mirë të mundshme dëshmia e dëshmitarit 80, që kjo incident nuk ka ndodhur as pak. Dhe ka edhe një shpjegim tjetër të arsyshëm që ka një mundësi të madhe që zoti Balaj, i cili ishte në zonën, pjesën tjetër të zonës Dukagjinit, ishte i përfshir në betej dhe jo i përfshir në këtë, që thuhet, në këtë incident. Edhe në qofë se besojmë që këtë incident ka ndodhur. Tani të kaloj tek pika 2. Provat e pikës së dytë tregojnë se diku rreth 30 maj ose në 30 maj dy persona janë marrë uniform men, those were nga dy burrat armatosur Ukre Xhepaj dhe Nezir Nesret Aliaj. Janë marrë diku midis Garbanicës dhe Dollovës, nuk ka referencë në një forcë të armatosur, që të kenë qenë këta pjesë e kësaj forcë të armatosur, nuk ka prova për shkakun e vdekjes tyre, trupat e tyre nuk janë gjetur, nuk janë parkur mbas ngjarjes, nuk ka prova që Balaj apo dikush tjetër nga shqiponjët e Zeza ishin të përfshirë, apo kishin djeni për këta. Për para, gjatë, apo pas i ka ndodhur ajo. Kjo çështje diskutohet paragrafe 220-263. Rogers, a mund të hymë në seancë private? Ju kërkoj ndjesë për këtë, po të hymë seancë private? Gjukatë si të hymë seancë private? Your Honor, we're in open session. Thank you. Sekretari, jemi në seancë të hapur. Gjukatë si faleminderit. Zoti Guy Smith, mund të vazhdoni? Faleminderit. Parashtimet tona në lidhje me pikat 3 dhe 4 të akt akuzës. Për sa i përket pikës 3, dëshmitari 6 nuk ka bërë asnjë identifikim të Balajt që të thotë se ka qenë
në jablanis një kohën kur ky dëshmitar ka qenë jablanit. Ai nuk përmend asnjë përfshirje të Idris Balajt apo panit e Idris Balajt në një gjë që i ndodhi atij. Ka prova pozitive që tregojnë se ky dëshmitar ka parë një fotografi të Idris Balajt dhe nuk ka thënë që ky është një person që e ka parë në Jablanic. Kjo është në P25 paragrafi 8 dhe 9 paragrafi 16 dhe në shtojtësën e bashkangjitur, që është shtojtëa 6, dhe si që kam thënë më përpara, a i ka qenë atje që nga 13 qershori dhe me 25 korik. Dëshmitari 6 i mësoj emrat e personave që i këshin kështë drejtuar, a i nuk thot që ka qenë Idris Balajt dhe nuk ka as një indikacion se Shqiponjat e Zeza apo Idris Balaj kanë pas në ori për keqtrajtimin e dëshmitarit 6. Në promemorien e prokurorisë të gjyqit më pashëm, ata thonë që nga koriku 1998, Haradin Erbaralaj dhe Ebrahima janë parë në Jablanic për ditë dhe ata situan se këte e kështë thënë dëshmitari 6. Si një nga burimet. Kjo është në paragrafin 20, poshtë shënimi 97. Kjo është një keq përfaqësim i asaj që është thënë. Ai e ka thënë që kur nuk e ka parë Balajt dhe ata nuk e kanë korrigjuar këtë pjesë dhe vazhdojnë të kërkojnë dënimin e tij për këtë pikë. Pika 4. Pika 4 lidhet me Nenad Dremishtarin. Dhe me një boshnjak e tre malazez që ishin atje nga fundi qershorit. Përsa i përket pikës 4, këta ishin të vetmit njerëz përveç dëshmitarit 6 që kishte qenë atje. Nuk ka prova se çfarë ka ndodhur atyre, nuk dihet se cilat kanë qenë emrat e tyre, dhe për këtë kanë fjallën për boshnjakun dhe tre malazezët, nuk ka indikacione se është përfshirë ndo një nga Shqiponjat e Zezët apo Idris Balaj në atë kohë, madje, pëndon një beteja në pjesët atjera të zonës Dukagjinit, ku ishin të përfshira edhe Shqiponjat e Zezët. Edhe njëherë, si që kam thënë më para, ka shpjegimet të tjera të arsyshme në lidhje me Zotin Balaj. I'm reminded that më kujton kolegja që nuk janë parë, përsa i përket asaj që thashë që nuk janë parë këto tre malazezët dhe boshnjaku. Faktikisht ne nuk e dim se kush kanë qenë ata, se nuk janë identifikuar kur, pra pretendimi ose pohimi se nuk janë parë më kur, nuk ka kuptim, sepse ne kur nuk e di se kush, kjo është kjo pyetja kush, kur e fillojmë tek pyetja kush dhe nuk i përgjigjesh kësaj, nuk mund nxjerrësh asnjë përfundim, asnjë lloj konkluzioni se çfarë ndodhësh me ta. Pika 5 e akt akuzës. Dëshmitari 80 dëshmoi se u takua me Skënder Kuqin dhe i ofroi të ndihmonte për t'u arratizur. Atë që dim nga dëshmitari 3, që është një dëshmitar që emri i cilit është dhënë në këtë pikë të akt akuzës dhe tek dëshmitari 6, kjo nuk mund të jetë e vërtetë. Në qofë se do këtë qenë atje, atëre do të kishin parë dëshmitarin të djetë. Nuk kishte mundësi të mos të shikonin. Si që ka përmendur shpesh edhe prokuroria ka qërë, ishte i vendi vogël. Skënder Kuqi ishte në të njëtën dhomë si dëshmitari 3. Runners, you are in open session. Thank you so much, yes, Mr. Kasmith. Sekretari im Sans të hapur. Gjukatë se vazhdojnë, Zoti Gajsmith, përsa i përket Pal Krasniqit.
dëshmit tregojnë që ai ka qenë një jablanic, është larguar nga jablanica dhe trupi i tij është gjetur më vonë në kanalin e liçenit Radonjić. Ai u largua nga jablanica në Korrik, trupi është gjetur në shtator. Është bërë edhe një paralajmërim tjetër në gjyqin e parë, gjykatës në paragrafin 159, dhe kjo ka ndodhur për shkak të një luftët madhe që u bë për vdekjen betejë me fjalësh, fjala, diskutimet ndaj që janë bërë këtu, për vdekjen e një personi me emrin Sanije Balaj, dhe trupit cilës u gjetë përsëri në kanal. Dhe qëndrimi i prokurorisë është që duke qenë se trupi i saj është gjetur në kanal, ajo është vrarë nga UÇK-ja. Këtë thot tani trupi gjykues i parë për këtë pohim të prokurorisë dhe mendoj që edhe juve duhet të keni të njëjtin qëndrim si ata. Është në paragrafin 159. Trupi gjykues ka marrë dëshmi të gjera në lidhje me autorët dhe rrethanat që kanë të bëjnë me vdekjen e personit të quajtur Sanije Balaj. Rasti i kësaj viktime tregon nivelin e kujdesit të madh me të cilin trupi gjykues duhet të shqyrtoj inferencat për përgjegjësinë, vetëm mbi bazën e zhdukjes apo rëmbimit të një personit dhe zbulimi të trupit të këtij personi në kanalin e Radonjićit. Si trup gjykues, ne do të diskutojmë më poshtë alternativat të tjera të arsyeshme ndaj asaj të përfshirës e UÇK-s në vrasjen e Sanije Balaj, pra që Sanije Balaj ishte vënë në cak nga persona që nuk vepronin në drejtimin e UÇK-s dhe nuk ishin nën politikat e UÇK-s, pra nuk është vrarë e mbajtur nga UÇK-ja. Palë Krasniqi u largua nga Jablanica rreth 25 korikut, trupi i tij u gjetë në shtator. Ne kemi informacion që atëhere ka pasur beteja, luftime që janë kryer. Gjykatësi, si, a mund të na thoni ku janë provat që është larguar ai me 25 korik? I am corrected. I am told that he më korrigjuan, më than se dëshmitari 6 është larguar me datën 25, kurse Pali ishte akoma aty dhe po shërohej fizikisht. Gjykatësi, faleminderit zoti Guy Smith. Are you able to tell us? Gjykatësi, a mund të na thoni se çfarë ndodhi me të? Guy Smith, jo, por e dim se trupi i tij u gjet në shtator në kanalin e liçenit Radonjićit. Mendoj se zoti Harvey do të fletë për këtë çështje në argumentat përmbyllëse të tij dhe serbët sulmuan Jablanicën me datën 2 gusht. Po e di që zoti Harvey do të merret me këtë pikë. Count 6. Now before we pika 6, përpara se të filloj lidhur me pikën 6, do të flas për Fadilin. Do të flas për viktimat e përmendura në pikën 6, pra duhet ti përcaktojmë dhe rregulla gjykatësi. Atëherë të kalojmë në seancë private. Të kalojmë në seancë private.
sekretari jemi në seancë të hapur. Guy Smith, për të informuar publikun për atë që ndodhë nga diskutimet që patëm në seancën private, tani do të diskutojmë pikën 6 akt akuzës në seancë të mbyllur. Gjykaci, për para se të kalojmë, të diskutojmë ne si trup gjykus këtë gjë. May the chamber please move into private session. Gjykatësit, kalojmë në seancë të private. Akoma si jemi futur në seancë private. Thank you. Sekretari, jemi në seancë të hapur. Atëherë, a mund të themi për hit proces verbalet se do të trajtojmë pikën 6 akt akuzë në seancë të hapur. Guy Smith, pas diskutimeve të mëtejshme, palët arritën marveshje që pikën 6 të trajtojnë në seancë të hapur dhe falemderoj gjithë palët për mirë kuptim. Ja Blanica, si që ka theksuar dhe vetë prokuroria, ishte një vend i vogël, ku të gjithë e dinin se çfarë po ndoste, lidhur me ata që ishin fizikisht në atë vend. Pra, dëshmitari 3 dhe dëshmitari 6, lidhur me pikën 6 të akt akuzës, ata asnjë herë nuk dëshmuan se kishin par Nasser Likën dhe Fadil Fazliun, si që ka pohuar dëshmitari 80. Dëshmitari 80 thot se pas arrestimit ishin grumbulluar rreth 20 apo 30 fshatar në Jablanicë në atë kohë, sipas dëshmitarit 80, Fadil Fazliu u rrah, kurse Nasser Lika nuk u rrah. Përsa i përket këtij pohimi, nuk ka prova për kryerje prej Idriz Balës, nuk ka prova për përfshirje apo ndim dhe inkurajim prej Idriz Balajt, nuk ka prova për trajtim çnjerëzor të Fazliut, nuk ka prova për ndonjë trajtim çnjerëzor të Nasser Likës apo për torturimin e Nasser Likës. Në qoftë se e zëmë se ka ndodhur me dëvërtet kjo ngjarje dhe se me dëvërtet aty ishim bledhur 20 apo 30 dhe lidhur me këtë deklarat të dëshmitarit 80, kur ja ka thënë këtë, Nasser Likës, këtë gjoja ja pas ka thënë, jo vetëm pranit vetë Nasser Likës, por edhe në pranit të njerëzve tjerë. Dhe ju lutem ta keni parasysh se në qoftë se kjo me të vërtet ka ndodhur, kjo atëherë ka ndodhur në Korrik, dhe në qoftë se besoni rëfimin e dëshmitarit 80 lidhur me atë
që ka ndodhur mes Nasser Likën. Atëherë, duhet pa tjetër që ta hidhni poshtë dëshmin e dëshmitarit 3 dhe dëshmin e dëshmitarit 6, se nuk keni ndonjë zgjedhje tjetër. Si që është thënë më herët, të hidhni poshtë dëshmin dhe shqarimin e arsyshëm lidhur me çështjen e betejës apo luftimeve për të cilat kanë dëshmuar Rustem Tetaj dhe Ylber Haskaj. Tani, as dëshmitari 3 e as dëshmitari 6, si që pohon dëshmitari 80, nuk kanë thënë që aty ishim bledhur shumë njerëz. Dhe as dëshmitari 3 e as dëshmitari 6 nuk kanë thënë se kanë parë aty Nasser Likën si që ka dëshmuar dëshmitari 80. Dëshmitari 6 ka punuar në kuzhinë, gjykatës e kanë parë Fadilin? Guy Smith, jo, nuk e kanë parë. Dëshmitari 6 ka punuar në kuzhinë. Prokuroria argumenton se dëshmitari 6 nuk e ka identifikuar Nasser Likën dhe Fadil Fazliun për shkak të periudhës së madhe kohore që ka kaluar nga koha e ngjarjes dhe për shkak se Jablanica ka shumë njerëz. Por, së pari, duhet keni parasysh se dëshmitari 6 pa problem e identifikoi Gan Ibrahimin dhe këtë e gjeni në faqet e proces verbalit 5219, 5233, 5236, 5240, ku midis tjerash a i dëshmon se jo vetëm që kishte punuar së bashku me Gan Ibrahimin kuzhinë, se kishte pjekur përgatitur bukën, por edhe se e pas ka parë përpjekjen e ikjes prej Skender Kuqit dhe dëshmitarit 3, dhe se Gan Ibrahimaj pas ka vrapuar mbas tyre. Nuk ka dëshmi të dëshmitarit 6, se vendi ku ndalua ai në atë vënd kishte shumë njerëz, si që sugjeron prokuroria, dhe në fakt dëshmitari 6, si që është thënë edhe më herët, ka thënë se aty ka pasur vetëm pak njerëz, dhe se deri në momentin kur ai vetë është larguar nga ai vend, ka mbetur aty vetëm edhe një i burgosur tjetër. Në fakt Pal Krasniqi. Si që kam thënë më herët, as dëshmitari 3 e as dëshmitari 6 nuk kam dëshmu se e kanë parë ndo njëherë Idris Balaj një blanic. Unë parashtroj se lidhur me pjesën më të madhe të kësaj dëshmije, ne po balafaqohemi me problemin e parashtrimit. Dhe këtë e dëshiron prokuroria, sepse për ta është më lehtë të lënë anash faktet dhe të bëjnë vetëm parashtrime. Faktis që prokuroria nuk e ftoi për të dëshmu viktimën që e kanë paraqitur me emër dhe mbiemër në pikën e aktit akuzës, i mundëson dhomës që të nxjerrë një përfundim të arsyeshëm se viktima e paraqitur me emër, dhe besoj që duhet të hymë seancë private, gjykatësi Fadil Fazliu, Guy Smith, po Fadil Fazliu i nderuar gjykatës, vetëm thjesht kam kujdes, sepse sikur të ishte ftuar për dëshmuar Fadil Fazliu, atëherë ai nuk do ta kishte mbështetur dëshminë e dëshmitarit 80 dhe në fakt do ta kishte kundërshtuar pohimin e tij. Për të çuar drejtësinë deri në fund,
drejtësia duhet të realizohet jo përmes mjeteve të paligjshme dhe të papërshtatshme. Kjo është një turp. Dëshmitari, kur ta keni kone përshtatshme për të bërë pushimin, na e thoni Zoti Guy Smith. Guy Smith, vetëm edhe një minutë, më duhet kaq për ta përfundu këtë pjesë. Në qoftë se jeni të gatshëm të pranoni ftesën që pua bën prokuroria që të merreni me spekulimet lidhur me Fadil Fazliun, atëherë neve nuk na mbetet asgjë tjetër përveç se të theksojmë se nuk ka prova të tilla për një trajtim shnjerëzor apo torturim të këtij personi. Absolutisht asnjë provë lidhur me këtë pretendim të prokurorisë. Ne ju sugjerojmë se e vetmja dëshmi lidhur me këtë është ajo e dëshmitarit 80. Dhe në qoftë nuk e kam gabim, si pas dëshmitarit 80, rrahje Fadil Fazliu të ndodhi para disa fshatarve, para 20 apo 30 fshatarve të tjerë, dhe nuk ka prova tjera që mbështesin këtë pohim të dëshmitarit 80. Pse? Sepse një ngjarje e tillë nuk ka ndodhur. Si ju të nderuar gjykatës, atëherë mund të nxjerrni përfundimin lidhur me trajtim shnjerëzor apo torturim të Fadil Fazliut. Në dosjen përfundimtare të prokurorisë, ata diskutojnë në pika të hollësishme lidhur me Fadil Fazliun, paragrafe 67, 87, 188, 196 dhe 208. Gjykatësi, të kalojmë seancë private në kërkesë prokurorit. Me në seancë të apër, atëherë do të abëjmë pushimin dhe të kthehemi në 11:00 pa një çerek. Të gjithë në kamp.